dita flamurit, rnef pavarësia e Kosovës, rnefshin pasëshat, rnefshin letë njeftimat, rnefshin... Merhaba, ma fjabla. Spiri Hunska! A po mbojnë syta ti, nal, nal? O, Spiri Hunsk, pas ke ndryshu, pas ke me Spiri Hunsk! U, ma fjabla sa moti sta kumpa, na lumuri po ta këqyri shpak, na lumuri... Ja, ja, dësë këty në herë sta kumë lumë ma po, lëmë ta shqisi na po moti, harru. Rnef flamuri Kosovës, rnef shin le të njeftimë... Ma rrëfsh, ma fjabla! Spiri Hunsk, ka përparu teknika gjinja për depilohën. U, deve teknika shumë largjeni, apo dish sa largjeni? Bashi tash kështu ta këqyr, hala me këta materialat kemit. Hiq bre s'ke përparu, përparo bre pak. A interesanti për dalim pe me, mashallah ke përparu veç që aje cula kom mashum. Mashallah t'kuft. Me një her gjeluzia nalu, muri nalu se kena vakit për këto sene. E di pas për mëjë dërën, e dhe ti që shem gjeluzë, po... Vërë, që ka jaldës, ka je njës të kështë që për mbje për mbjën s'ken, pa pa thirje, pa kështë, ku je njës me shku? Qysh, mori qyli, ku je njës me shku, kom shku me festu 28 nëntorin. Qysh, veta, ha? Zgjetën aj viktimu dhe se zakonesht, ha? Qudi. Se ti që po ma thush mu vet, ti vete 500 ako keni me apidish. Po ku gjon bre njeri ma viktima se ti që me katalog me lyp se gjoj? Ani, dani, jaldës, nëse përdoj me mu pa dves, kështë pa gjelazi. Në mojsh. Ani, te pa prevej. Ku je kon që sa muj mërë se na po? Qysh mori ku je kon? Ti krit dy nja jo s'po dish punat, e une s'po dish ku jem kona. Ani deselone insanjom, diqka duhet me mik, pa nje pa po? Qudi, jom kon me marë pavarësien e Kosovës Tyrkje dhe. Ku je kon Spiri Hunsk? Tyrkje me marë pavarësien e Kosovës. Rnef pavarësia që ne ka pru jaldezi! Rnef! Qa po dojsh me thonë ti me qita po ma i njërojsh mua? A? Ani kuj na pi thonë po ma i njërojsh ka tu nargë bre. Po do me thonë qis po ma besojsh dhe me qita koma... A, ti të rëvë Allahin. Ti të pat kalzoj, atë një të rëvë heq. Po s'ki faj se njësë shpi veti ti këqyre muri vetën qësh je bo. Kontribo pak për Kosovën se sens po bojsh? A ti në Tyrkije me qitë fastan ki kontribu atë ja? E veç? A, pe di qësh pas ka kontribu jaldes, mas vet krejt. Vallahi bre qyre qa po ta thoma fjabla, edhe ti me mujtë rrugën s'malëshojsh. Veq qis po ta këqyr, kërkush e s'pi për të qenjë këtë. Kërës po ta këqyr? Vallahi më pan po ti mu të hecë gjovdës. Ani ka shleshi në una Teres, kër t'ja njësi mu hecë, rak, truk. Ai në una Teres e unë që krytë kërkala jone. Ma fjabla. Pse s'po shkojsh të hoxha? Jëm kon, më ka thonë ma fi zëtë e ta ka folë bukurin, s'kem që ka të bojmë. Ma fjabla, s'po thonë për bukuri, po pse s'po shkojsh të hoxha, mi qkru veti që je t'u jabu vetës rafsh, do me luj t'u jabu. Po s'ki faj se mës me kun mi jabu vetës rafsh ti kishe rëshitet. Qe dhe qe? Bak nëse i ljërëm ven sana. Aja nisi. Bak, bana gërë, shim di burja gërë bana. Sen benim gibi olamazsın kardeşim. Ben güzelim, sen çülsin. Ben şehirim, sen katun arkasın. Anladın mı? Nuk bereti mi? Sen ben sen se kapa ağzını tap! At farim rata yaldız, İbrahim Tatlıses, Ceyloni. Ceyloni treni füp, İbrahim Tatlıses şarkıda. Emine, saç farim yine bu doldaş geli Ceyloni kere. Sus kapa ağzını se şup lak ftyrız. Bak, şimdi sen eri më rëndin tyrçe konuşmaja, ku pëtisht i turqisht me folje? Bes me jaram, u! Qyrapet! Mashalla, turqishtën pas kem su, mu do psu koke do psu. E, shkëve ti tharti rëke se rët të përdërën e. E, valahi, lëshoj me një herë e senë si qita shkomardhune dhe qyre ma fjabla që apo ta thëmë. Apo vish me mu medal për 28 nëntor? Ajo. Pa videt, pa veqush, ja. Qysh mëri me qito materialat, po vish me ma marrë ftyrën par arka do ashavit mija? Ha mbëft me mafia që të dimia, s'ko shtet i bëtë që s'ka me na pranu, që që pa thëm? Jo, s'ki faj se ti ki ta katë një me se hip si gjeluzia dhe në kupu gjakse në zbirgjën. Qëre mafia bla, mës ma zgati shumë, apo vish me mu, a shkova une. Ku është pashko, heq që ty me di vrite pa mua, po një që pa thëm, s'pere unsk. Edhe ti ty beski me armi qito materialat me mu. U, mëri ku qka lari, ku dra lari. Shkaj vetë? Ku shkojsh? Shësnija jashtë të mpresin. Po, shësnija sa mblishot atë pre ty me po gjymysh aty me këto materialat. Ku shmërit pre ty? Do mu s'këz. Gëne, gëne! Kopu qakë të në zbirgjën gjelëzia, dan, Allah!
Pa, curba!